Islami në përmjet haditheve 7 Mirëmbajtja e trupit dhe pastërtia Si pase buhur e jres, i drguari i Allahut, pa që qofën bitë e ka thënë, o ju njerës, Allahu është i pastër dhe pranon vetëm ata që janë të pastër. Si pase buhur e jres, i drguari i Allahut, ka thënë, Pastrimi i flokve dhe i trupit në gjdo 7 ditë është një e drejt e Allahut në bi muslimanët. Si pas e buhur e irës, i dërguari i Allahut pa që e qof në bitë e ka thënë. Ata që kanë flok, let kujdesen për to. Si pas e buhur e irës, i dërguari i Allahut ka thënë. Pes gjera janë nga natyrshmëria, synetia, pastrimi i vendeve të tërfshme, pastrimi i sqetullave, shkurtimi i mustacheve dhe prerja e thonjve. Si pas trasmetimi berse e leslemit, i dërguari i Allahut pa që e qofë në bitë ka thënë, në ditën e kiametit, metit, as një robë nuk do të mund të rëvizë para se të pëtet se ku e ka hargjuar jetën, qëfar ka vepruar me diturin, ku e ka fituar dhe ku e ka shpenzuar pasurin, si dhe trupin ku e ka vjetruar. I dërguari i Allahut pa që e qofë në bitë, këna që i kur bënd të përngjasime me shembujt nga jeta e përdiqme që ti kuptuaj se cili. Ata që e dëgjonin në asë një mënyrë nuk haronin dhe i kujtonin gjërat me knaqësi. Një dit e i pofliste për pastërtin dhe tregonte për rinjallin me namaz, vetë diesimin, pastribin trupor dhe shpirtror dhe përjetimin e të egzistuarit. dërguari Allahut, pa që bitë, kna që i Allahut paqja qoft mbi të Knaqej kur bënte përngjasime me shembujt nga jeta e përditshme që të kuptojnë secili. Ata që dëgjonin në asnjë mënyrë nuk heronin dhe i kujtonin gjërat me kënaqësi. Një ditë ai po fliste për pastërtinë dhe tregonte për ringjalljen me namaz, vetdijësimin, pastrimin trupor dhe shpirtëror dhe përjetësimin e të ekzistuarit. Dhe më pas tha Mendoni pak për këtë. Nëse para derës së kalon një lum, dhe nëse pesë herë në ditë hyni dhe dilni në këtë ujë, a do të mbetet diçka e papastër në trupin tuaj? që e dëgjonin me një kujdes të madh, përgjigjja ishte shumë e lehtë dhe than: "Jo, i dërguari i Allahut, nuk mbetet asnjë gjurmë papastërtie." Pasi mori përgjigjen që priste, me një herë miratoi duke thënë: Ja, edhe pes kohët e namazit janë kështu. Allahu me të i pastron dhe i fshin nga I dërguar i Allahut pa që e qofën bita, me shembojt e abdestit dhe të namazit, në fakt të rishte vëmëndjen e pastërtisë trupore dhe shpirtror. Në këtë hadith pastërtin e shprekhte si qelsi i namazit dhe nëse kemi parasysh përfitimet e pastërtisë me abdestin që marim para, gjdo kohë e namaz 5 e erë në dit, nuk do të kemi vështirësi ta kuptojmë pas e trupit, qëtësin dhe rehatin shpirtërore. Pastërtia është baza e fesë islamë. Aqësa është i nevojshëm pastrimi shpirtëror, po aqë është e nevojshme edhe pastërtia trupore, sepse është e dy anshme. Feja islame nuk lejon për qëndrimin e një anshëm të pastrimit vetëm të anës shpirtërore duke anashkaluar truporen dhe anasiltës. Shprejhja e të dërguarit Allahot pa që a qofën bitë, pasërthia është gjysma i manit, të regonë rëndësina abdestit si pastrim trupor dhe shpirtëror. Imani dhe adhurimet mundësojnë përfitimin e pastërtis shpirtërorë, por në të njëtën kohë pastrojnë nga të gjitha pa pastërtit trupore dhe shpirtërorë për të kuptuar se trupi dhe shpirti nuk mund të ndahen, duhet të dëgjojmë këtë mesaj hyjnor që i erdhi qysh në filim të pekamberis të tërguarit Allahut pa që a qofën bitë. O ti, imbështi el, o Muhammed, qohu dhe paralajmëro, zotin të ndë madhëroje, petka të tua pastroje dhe largohu nga ndyrsia, adhurimi idhujë. Këtë realitet hyjnor, i dërguari i Allahut pa që e qofën bita, e ka shprehur në hadithet. O ju njërës, Allahu është i pastrë dhe pastron vetë të mgjerat e pastrë. Allahu është i bukur dhe do të bukur. A i ka theksuar rëndësin se muslimanët si kur se lënë për shtypje me moralin e tyre, edhe ma anë në jashme trupore duhet kënë pamjet të bukur. Këto realitete pegamerike janë përjetësuar në për librat e aditheve, sepse me njëherë pas temave të imanit, vinin temat e pastërtis, duke ndikuar shumë në përvecimin e ndërgjeqësimin dhe pastërtis në shoqërit muslimane. Trashëgimia pejgamberike e të dërguarit Allahut paqja qoftë mbi të, ka shumë shembuj, këshilla ose rekomandime për besimtarët se si duhet ta përmbushin këtë detyrë. I drguar i Allahut pa që e qoftë në bitë, duke depërtuar në gjdojim të sij të shokëve të vetë, vet, si kurse një prind, u a ka sëqeruar për mbajtjen e pastërtisë dhe i kamësuar me kujdes, i ka këshiluar që të kenë një trup të mirë mbajt ur falë pastërtisë ditore apo javore. Filimi i këti procesi është mirë mbajtja dhe pastrimi i duarve dhe i gojës. I drguar i Allahut pa që e qoftë mbi të e kishtë e bërzakon që paspirjes e qumshtit, ta shplante gojen dhe ka thënë, Bereqeti u shqimit është në larjen e duar dhe dhe gojës pas gjdo në granje, duke të reguar se për qenë i dobishëm u shqimi në trupin e njëriut, duhe që pas në granjes të pastroheshin goja dhe duar. Me fjalët, në duar të atyre që ende egziston era u shqimit dhe me to shkon të flej duke mos i pastruar dhe gjatë gjumit, nëse i bëhet dëm nga do një insekt, për këtë shkak letë e vetëm vetën. I dërguar i e lëhut pa që e qofë bitë, thekson se nuk mund të pushojnë në pache dhe siguri ata që nuk i pastrojnë dëmbët dhe gojën pas ushtimit, si pas rekomandimit të të dërguarit të Allahut pa që e qofë në bitë, një besimtari cili qohet në mëngjes, para se të filloj punën, puna e parë që duhet kryej, është pastrimi i duarve sepse personi gjithë gjumit, nuk mund të kontrolloj dorën e vetë. Në një hëdith theksohet se pastrimi i gojës, hundës dhe dhëmve, shprejet si një kërkes natyrore. A ishe thështë e se puna e parë që bënde i dërguar i Allahut pasi hynte në shtëpi, ishte përdurimi i misvakut. Madje edhe u dhejfja, trasmeton se pasi qoj në mbrëmje për namaz, e pastron të goje. Pastrimi dhëmbe në gjdo namaz, si zakon është bërë me shprehjet e hadithit, ta dhia që umetit tim nuk do t'i vind e rënd, do t'u urdëroje që t'i pastrojnë dhëmbët në gjdo kohë namazit. Nëse kemi parasysh se në kohën e të dërguarit Allahut pa që që ofën bitë, namazit zbatojnë në formë shëqërore, atere do t'i jetë më e qartë në djeshmërije e ti ndaj qështjes duke pasur parasysh kujdesin dhe shqetsimeve të ndryshme të gjematit. Ti i pastor dhe i mirëmbajtur është një kërkes njerëzore që mundson pajtu e shmërin me veten dhe me mjedisin ku jeton, në të njëtën kohë të regon dignitet kërshi vetes dhe mjedisit shëqëror. Ata që e pranonin islamin kras shqiptimit të shahadetit, duhet të mërnin gusëll sepse është një piesë rëndësishme e mirë mbajtjes të trupit. Gusli është konsideruar si e drejtë e Allahut ndaj robit të vet. Por pas marrëdhënieve intime dhe kushteve të tjera që obligojnë guslin, edhe pastrimi minimumi i një herë në 7 ditë është një drejt e drejtë e Allahut ndaj robit të vet. I dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të ka thënë: Pastrimi i flokëve dhe i trupit në çdo 7 ditë është një drejt e drejtë e Allahut mbi muslimanët. Në këtë kontekst, dalja jashtë në shoqëri duke u parfumuar Ishte një tradite të dërguarit Allahut pa që qoftë në bitë që të regon të nderimin e ti kundrejt familjes dhe mjedisit vetë. Ashtu si në adhurimin e quajtë urzekat, po që se mendojmë se drejta e Allahut do t'ishte mundur të barazohej me të drejten e robit, dhe përtimi në mesin e njerëzve në shoqeri duke qeni pastor dhe të mirë mbajtur do t'ishte një ndjenje përgjësi social. Ata që dalin në shoqeri të papastor të regojnë për buzin dhe shoqerisë, duke anashkaluar këtë të drejtë të Allahut. Para lajmërimi ndaj shokëve të vetë -vet që mos t'i afrohen xhamis pas ngrënjes së qepës dhe hudrës, zbukurimi dhe parfumimi me erra të mira gjatë ditës, sa dhurimi të përbashkët dhe kërkesa e pastrimit të gojës dhe të dhëmbëve, rrjedhin nga fakti se lidhen me të drejtën publike. Madje edhe prej atyre që me erën e djersës e shqetësonin gjëmatin gjatë namazit gjumas, kërkoj që të lahen dhe të parfumohen. Ata që vepronin në përputhje me këshillat e të dërguarit të Allahut, paqja qoftë mbi të, duke përfituar vlerësimin e njerëzve në të njëjtën kohë do të fitonin edhe kënaqësinë e Allahut, sepse i dërguari i Allahut kishte thënë: Kush lahet prej jush në ditën e xumadhe më pas vesh rroba të pastra dhe nëse ka parfum parfumohet dhe më pas vjen në xumë, atij do t'i falen gabimet e bëra prej xumës kaluar deri në këtë xumë. Një ndër qështit e tjera ku a i të regon dhe kujdes të posaqëm, ishte edhe mirë mbajtja dhe kujdesi për flokët. Në mënyrë të jeshtë zekonshme dhe të përmbledhur i dërguari i Allahut pa që e qofën bitë e ka thanë, ata që kanë flokë, leti pastroj, kujdesa. Edhe kur ishte në i ti kafë, i ka dhe në rëndësi të madhe pas së flokëve. Ashtu si që është kujdesur për vetën, po ashtu është kujdesur edhe për rethin në cilin ka jetuar, duke u kërkuar njerëzve që të jenë kujdesshëm, madje ata që kanë ecur me flokë të shprishur i ka qortuar. Një ditë ishte duke qëndruar në mesgjit me ashabët, kur u mat të ulej edhe një me flokë të shprishur, të cilit i tha: "Dil, rregulloi flokët dhe më pase e ja pas e jep përsëri." Pasi është rregulluar dhe është kthyr, kishte thënë: A nuk është më mirë që dikush për ju shtë vi këtu me flokë të rregulluara, se sa me flok të shka për derdhur asi shejtani? Me këtë analogi të përngjarjes me shejtanin ka simbolizuar degenerimin e nderit dhe prishin e bukuris natyrore trupit njëriut dhe në të njëtën kohë të regonte se ishte një imazha pak i bukur. Si pas asaj që trasmeton Gjabir Ibn Abdullahu, i dërguari i Allahut pa që e qoftë në bitë, njëherë pas i pa një njëri me flok të shka për derdhur, kishte pyetur, ky njeria nuk ka gjetur diçka për të rregulluar flokët? Në të njëjtën mënyrë, pas takimit me njëri që i ka pasur rrobat e papastra, ka thënë: "A nuk ka gjetur diçka që ti pastrojë rrobat ky njeri?" Me këtë ka kritikuar njerëzit që kanë hyrë në shoqëri me pamje të shëmtuar për shoqërinë. Mirëmbajtja dhe pastërtia trupore është një cilësi e natyrshme që kërkohet nga çdo njeri. Në aspektin e eliminimit saj do të hasim në dallime ndërmjet traditave dhe shoqërive. Feja islame si fe e lindur me njeriu, gjithçka të shëmtuar tek njeriu nuk e pranon si të mirë. Në këtë aspekt, në sunetin e të dërguarit Allahut paqja qoftë mbi të, në mësimet e tij për pastërtin trupore mund të haset çdo detaj, duke filluar prej pastrimit të vendeve të turpshme e deri në prerin e thonjve. Pe i kamberi fundit i njerëzimit me fjalët, pes gjera janë nga natyrshmëria, synetia, pastrimi i vendeve të tërpshme, pastrimi i sqetullave, shkurtimi i mustacheve dhe prerja e thonjve. Sqeron nevojen për kujdesin e regullën ndaj trupit dhe ka urdruar që asabët i jenë kujdeshme në përmbushin në kohë dhe në respektimin e këtyre kshillave. Pastërtia e trupit dhe zbukurimi i tij në fakt buron prej natyrshmërisë njerëzore, e cila është e bukur dhe prej dëshirës së tij kundrejt mjedisit që të prezantohet si i bukur. Por njeriu nuk është i pakufizuar dhe i lirë në ndërhyrje në trupin e vet për hir të asaj që do duket më i bukur. Ndërhyrjet estetike të panevojshme janë në kundërshtim me traditën e të dërguarit të Allahut, paqja qoftë mbi të ndërhyrjet trupore që nuk kishin justifikim mjekësor, ndërhyrjet për të realizuar diçka që do të jetë në kundërshtim me natyrshmërinë trupore dhe të gjitha ndërhyrjet që ndikonin në perceptimin e gabuar të mendimeve dhe ndjenjave tek njerëzit, siç janë tatuazhet në trup, shtimi i flokëve duke marrë nga të tjerët, hollimi i dhëmbëve, heqja e vetullave për hir të bukurisë jashme dhe deformimi i asaj që ka krijuar Allahu i ka dënuar. Këtë ndërhyrje janë largë mirë mbajtje së trupit natyrshëm dhe pasër. Për fatë të keqë, për kuptimi aktual që gruan e konsideron si objekt seksual, duke abuzuar me trupin dhe joshin seksuale, nuk nje kufi. Kote fundit për njësimi i gjinive me njëra tjetërën është bërë obsesion dhe kërë realitet të regon se njëri ju bënë në mënyrë të pa drejtë dhe të pa kufishme, dërhyrje të loj lojshme. I dërguar i Allahot personat që dëshironin ti për njanin gjinis tjetër, i ka dënuar, madje për ata bura që dëshirojnë të marrin formën e një gruaje, i tërguar i Allahut pa që e qofën bë ka kërkuar dëbimin e tyre nga shoqëria. Trupi është një amanet i dhën njeriut nga Allahu i lartë madhruar. Trupi e shoqëron dhe bartë në gjdo vend shpirtin. Urdhri i Allahut, ne me të vërtet njeriu në kemi kryuar në formën më të bukur, tregon vlerën e ti. Allahu duke kryuar njeriun, u është drejtuar engjejve duke thënë. Kur zoti ytë u tha engjejve, unë do të kryoj një njeri prej baltës fatë të marë nga balta e zezë pa formë. Kur ti japë formën dhe ti fryj prej shpirti tim, ju ti për ullën i ati në seqde. Besimtari ashtu si që nga dëmet që i sielin trupit të ti, po ashtu duhet lërgohet nga punët që do të vlerësohen si tortura dhe do ta adopsonin trupin e tij. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të, e ka ndaluar lodhjen e trupit për shkak të adhurimeve. Në këtë kontekst vlen të përmendet thënia e një gruaje me emrin Mujibe bint Bahli për të atin apo për xhaxhain e saj. Ky për shkak të nevojës që kishte shkruar tek i dërguari i Allahut. Fillimisht i dërguari i Allahut e pyeti se kush është. Ai i thotë: A nuk më njehni o i dërguar i Allahot. Unë jam filani prej fisit të bahile, para një viti isha bashk me ju. Pas i kujtohet, i dërguar i Allahot thotë, vitin e kaluar trupin dhe njyren e kisha më të mirë, por sot të sho se jeni një gjendje të dobot dhe të lodhur. Pas i tregoj se deri në këtë kohë kishte agjeruar, i dërguar i Allahot i thotë kusht dhe lejen që të torturosh veten? Me këtë të reguj se nuk është e drejt që të reziko shëndetin për shkaqe a dhurimi. Në të njëtën mënyr, i tërguar i Allahut, sahabin Abdullah i Benamar i Benasi, i cili dëshiron të ta agjeronte, e pararajmëroj duke i thënë, trupi ytë ka të drejt të këti. Në prapavijën e ndalimit të agjerimit gjithë dhë ditë, a gjerimit visalë, është mos torturimi i trupit dhe ndjeshmëria ndaj mbrojtjes së drejtës së trupit. Realiteti që mësojmë nga Këshillat dhe rekomandimet në lidhje me pastërtinë dhe mirëmbajtjen e trupit është se muslimani duhet kujdeset për trupin e vet, por në emër të estetikës nuk duhet kalojë në teprim, siç ndodh sot. Për ne si individ është shumë e rëndësishme se si dukemi dhe perceptuohemi nga të tjerët. Për muslimanin e rëndësishme është që të mos jetë irritues në mjedisin ku jeton, sepse sikur se mbjell besim me fjalët dhe veprimet e tij, po ashtu edhe me pamjen e jashtme duhet të mbjell siguri dhe paqe. Por më e rëndësishmja është se duke treguar kujdes për trupin ton, vendosim një baras pesh ndërmjet pastërtisë trupore dhe shpirtërore dhe në këtë aspekt jemi në paqe me vetë vetën. Allahu gjithë do njerit i ka dhuruar një trup të përsosur dhe besimtari që e mbrona manetin e dhenë, do të ndijet mirë në ditën kur do t'ja blogari për trupin e ti, sepse edhe shpirti dhe trupin a hiret do t'i kthehen pronarve të tyre. Lenje e trupit pa ushqim që të duket mirë e bukur dhe ndërhyrja në ndryshimin e trupit nga jo që është kryuar nga Allahu, nuk është një karakteristike Moslemanit. Për këta arsye, Njeriu që beson as njëherë nuk duhet të haroj këtë rekomandim të të dërguarit Allahut pa që qovën bita. Në ditën e kja metit, as një robë nuk do të lëviz para se të pyetet se ku e ka hargjuar jetën, qfar ka vepruar me diturin, ku e ka fituar dhe ku e ka shpenzuar pasurin, si dhe trupin ku e ka vjetruar.